Tre persona kanë dhunuar pedagogun e drejtësisë dhe avokatin e ish kryeministrit Sali Berisha Sokol Mëngjesi para ditën e kësaj të mërkurë në Tiranë. Avokati u godit me sende të forta në mes të zonës së ish bllokut. Avokati Sokol Mëngjesi para ditën e kësaj të mërkurë ka rënë prej një sulme sapo kishte lënë fëmijën e tij në kopshtin numër 31 në Tiranë. Ngjarja e rëndë është regjistruar rreth orës 8:50 minuta në rrugën Pjetër Bogdani. Tre persona dyshohet se i kanë zënë prit avokatit duke e goditur në kokë dhe në trup me sende të forta. Si pasojë e goditjeve, avokati Sokol Mëngjesi ka fraktura në kokë dhe dëmtime serioze në trup. Aktualisht të ndodhet në spitalin e traumës ku është duke marrë shërbimin e nevojshëm mjekësor. Ai u vizitua nga kreu i dhomës avokatis Tiran Fatmir Braka. Drejtori i policisë së Tiranës Tonin Vocaj, vajza ish kryeministrit Sali Berisha, Argita Maltezi dhe avokati Genc Gjokutaj. Dyshohet se pas këtij akti dhune qëndron një çështje pronësie. Agresorët nuk kanë qenë të maskuar në momentin që i kanë bërë prit avokatit. Në pyetje janë marrë disa persona, të cilat kanë qenë në vendin e ngjarjes. Policia ka sekuestruar të gjitha kamerat e sigurisë, si ato të kopshtit, po ashtu edhe të bizneseve që ndodhen pranë për të bërë të mundur identifikimin e më pas kapjen e autorëve. Mund të kemë në këtë moment një komunikim me gazetaren Sara Demushi, e cila ndodhet në spitalin e traumës për të kuptuar diçka më shumë mbi gjendjen shëndetësore të avokatit Mëngjesi. Por paraprakisht, Sara, të lutem, ka informacione se janë ndaluar disa persona që mund të kenë lidhje me ngjarjen, apo jo, ma konfirmon diçka të tillë? Të përshëndes Ilir, në fakt burime konfidenciale bëjnë me dije se deri në këto momente është bërë shoqërimi i dy personave ku janë duke kryer të gjitha verifikimet. Nëse kemi të bëjmë pikërisht me agresorët, të cilët ditën e sotme kanë qelluar avokatin Sokol Mëngjesi, apo janë persona të cilët kanë DNI, por deri në këto momente mbetemi në fazën e shoqërimit ku po kryen të gjitha verifikimet nga ana e strukturave të policisë. Ndërsa sa i përket të gjendjes së shëndetësore të avokatit Sokol Mëngjesi, në fakt që prej orës 14 gjendja e tij ka qenë e përkesuar dhe çfarë ka shtyr më pas edhe bluzat e bardha që ta fusin në intubim për shkak të vështërsive që ai ka hasur me shëndetin e tij pasi gjatë të ditës së sotme në momentin që është paraqitur në spital rreth orës 9:30, gjendja e tij ka qenë koshiente dhe në gjendje stabil, por orët pasuese kanë qenë të vështira për të, duke rënduar kështu edhe gjendjen shëndetësore të tij. Këto janë edhe informacionet që kemi arritur të sigurojmë sa i përket të gjendjes shëndetësore të avokatit, ku në fakt ajo çfarë kemi arritur të mësojmë, pikërisht të tre agresorët kanë qelluar në drejtim të tij mëngjesin e sotëm rreth orës 8:50 minuta teksa kishte lënë djalin e tij në kopshtin numër 31 në kryeqytet dhe do i drejtohej më pas zyrës, por fatkesisht është zonë në prit nga tre persona, të cilat deri në këtë moment bëhet me dije të paktën se njëri prej tyre është identifikuar, ndërsa dy të tjerë po bëhen verifikimet sa i përket edhe identitetit të tyre dhe madje në një prej persona e cili është bërë i mundur identifikimi i ti dhe theksoj është bërë vetëm identifikimi dhe jo kapja e ti, është bërë gjithashtu kontrol edhe në banesën e këti të fundit, por policia nuk ka arritur të bije në gjurmët e personit të partë të cilën ka bërë të mundur policia shërbimit e policis identifikimin e personin që ka qënë përish personit cili ka qëlluar në drejtim të avokatit. Se i përket dëmtimeve, bëhet me dija se ka hematoma në pjesën e kokës, gjë e cila më pas ka sjellë edhe vështirësi shëndetësore të avokatit duke e quar atë drejt reanimacionit, ku që prej orës 14 vijon të jetë i shtruar me shpresën që gjendja e tij të përmirësohet, por burime bëjnë me dije se gjendja e tij vijon të jetë e rënduar. Ndërsa sa i përket agresorëve, ka qenë në pikërisht ora 8:50, një moment i cili ka sjellur gjithashtu panik edhe në zonën e ish bllokut në rrugën Pjetër Bogdani, ku është regjistruar kjo ngjarje e rëndë ditën e sotme, pasi ka qenë një orar ku prindrit shoqëronin të veçditë të tyre drejt kopshtit e po ashtu ka sjellur një panik në momentin që është regjistruar edhe ky incident, kjo ngjarje pa precedent ditën e sotme. Po, sa i përket të reagimeve kanë qenë të shumta lidhur me ditën, me ngjarjen e sotme, ka qenë pikërisht të dhoma avokatisë e cila ka reaguar, po ashtu edhe Universiteti i Tiranës, pasi Sokol Mëngjesi është aktualisht pedagog pranë Universitetit të Tiranës, ndërkohë do të
sukses, ai përket edhe reagimeve që ka pasur ditën e sotme, ku ka qenë pikërisht dhoma avokatisë së Shqipërisë, e cila shpreh shqetësimin lidhur me këtë ngjarje dhe kërkon nga ana e strukturave që të zbardhë dhe të ketë një hetim sa më të plot lidhur me këtë ngjarje. Dhe doja të ndalesha gjithashtu tek reagimet e të dy palëve. Dhoma avokatisë së Shqipërisë shpreh shqetësimin e thellë lidhur me dhunën e rënd fizike të ushtruar mëngjesin e ditës së sotme ndaj avokatit Sokol Mëngjesi, antar i dhomës avokatisë së Tiranës. Avokati është goditur disa herë në kokë me ledhë dhe për shkak të plagëve të marra është shtruar në spital. Ky nuk është rasti i izoluar i ushtrimit të dhunës fizike dhe psikologjike ndaj avokatëve në Shqipëri, duke rikujtuar aktin e fundit të paprecedentë të dhunës fizike dhe psikologjike ndaj një avokati në dhomën e avokatisë Lezhë në muajin prill të këtij viti. Kërcënimi i avokatëve, sidomos për shkaqe që lidhen me ushtrimin e detyrës, jo vetëm cënojnë rënd misionin e avokatit në ushtrim të profesionit të tij, por krijojnë situata të vështira që duhet të vlerësohen maksimalisht. Bazuar sa më sipër dhoma avokatisë së Shqipërisë, si kërkon autoriteteve zyrtare të kryejnë një hetim të plotë dhe të pavarur brenda një kohe sa më të shkurtur lidhur me ngjarjen e rënd. Njëkohësisht garantojmë të gjithë avokatët e Republikës së Shqipërisë se dhoma avokatisë së Shqipërisë do të jetë në krah të çdo avokati. Ka qenë edhe ky reagimi i dhomës avokatisë, po ashtu e theksoi edhe një herë ndërkohë teksa më herët zoti Mëngjesi ka qenë edhe dekan pranë Fakultetit të Drejtësisë, gjithashtu aktualisht teksa është pedagog, ka pasur një reagim nga ana Universitetit të Tiranës, të cilët dënojnë sulmin agresiv ndaj pedagogut të Fakultetit të Drejtësisë dhe avokatit Sokol Mëngjesi. Ne presim dhe besojmë që policia dhe prokuroria të zbardhë sa më shpejt autorët dhe motivet e këtij sulmi kriminal dhe të rrezikshëm. Stafi i Universitetit të Tiranës është në këtë moment pranë familjes së Sokol Mëngjesit. Urojmë shërim sa më të shpejt të kolegut ton profesor doktor Sokol Mëngjesit. Ka qenë gjithashtu edhe reagimi i Universitetit të Tiranës, po ashtu reagime ka pasur si nga përfaqësues të opozitës, të cilët kanë akuzuar pikërisht mazhorancën për këtë sulm të ndodhur ditën e sotme, ndërsa gjithashtu edhe ministri i Brendshëm Tauland Balla ka hedhur akuza në drejtim të opozitës pas reagimeve që ka pasur ditën e sotme lidhur me këtë ngjarje të shënuar rreth orës 8:50 minuta pranë kopshtit 31 në Tiranë. Sara Trudem, nuk e di nëse ke si informacion gjatë këtyre orëve, a është vizituar nga ana autoriteteve policore zoti Mëngjesi për të pyetur mbi rrethanat e kësaj ngjarje apo ende nuk ka ndodhur diçka e tillë? Në fakt, në fillim është shpritur që të bëheshin të gjitha ekzaminimet sa i përket gjendjes së tij shëndetësore, pasi theksoi në momentin që është paraqitur në ambientet e spitalit, ka qenë koshient, por vetëm disa orë më pas ka pasur komplikacione çfarë kanë shtyr pikërisht avokatin, stafin mjekësor të vendos për ta intubuar dhe deri në këtë moment është bërë e pamundur marrja e tij në pyetje, ndoshta për të hedhur sa më shumë dritë, pasi deri në këtë moment pista kryesore në cilët po hetohet ka të bëjë me çështjet e tij të profesionit për shkak se një klient të çështjeve sa i përket çështjet të cilat ai mbron, ku një klient ka pasur më herët konflikte dhe mbetet për të parë nëse është pikërisht çështja kryesore kjo që un përmenda, por do të jenë hetimet ata dhe ndërkohë në orën 18 do jetë zoti Vocaj, Tonin Vocaj, i cili do të ketë edhe një komunikat për shtyp ndoshta për të hedhur më shumë dritë mbi gjitha ato pikpyetje që lidhen me këtë ngjarje të ditës së sotme, pasi ende tre autorët vijojnë të jenë të lirë, tre agresorët që qelluan me leva në trup dhe në kokë avokatin Sokol Mëngjesi. Ndërsa sa i përket çështjes së Berishës, është një çështje për cilën në fakt deri në këtë moment bëhet fjalë se nuk ka të bëjë me këtë çështje, por një çështje të profesionit që lidhet me ato çfarë ai ka mbrojtur më herët para trupës gjykuese. Sara, faleminderit paraprakisht për gjitha informacionet, sigurisht do të mbetemi në kontakt për të mësuar diçka më shumë mbi gjendjen shëndetësore të avokatit Sokol Mëngjesi.